Bëjmë pak, një konkurencë midis snob dhe hot. Okej, okay. Nuk e bëj dot. Nuk as nga ana profesionale, as... Dëgjo, për të flasë shumë sinqerisht, një vepër si një serial, është një film. Nuk I futesh dot një analize, një kritike, pa e parë nga fillimi, deri në fund, në tërsinë e vetë. Unë ditë them që çunat dhe goca që kanë punuar në atë serial kanë bërë një punë shumë të madhe, duket. Është një projekt shumë ambicioz edhe I tyre. Ka një zhanër që nuk na lejon të bëjmë shumë paralelizma me serialin tim. Ne jemi një komedi dramatike, një komedi romantike, kurse ata janë një teen drama me intriga, me thriller, me gjëra. Unë them se nuk duhet me bërë krasime, po thjesht duhet me prodhu sa më shumë, që njerëzit shofin, krasojnë ato, thonë ato, du të shofte, du të shofate.